Për shembull, në vitin e 3 sipas Hijrëtit kemi ngjarjen në ekspeditën ushtarake të Zejd ibn Haritha, ku pejgamberi alayhi salatu wasalam mori vesh që karvani, një karvan prej karvaneve të Qurayshëve do të shkonte në Sham për tregti. Do të shkonte në Sham për tregti. Kjo është dhe fillimi i ngjarjes. Si ndodhi kjo? Më fjalë, si e mori vesh pejgamberi alayhi salatu wasalam? Fillimisht ngjarja, domethënë, daton me mbarimin e luftës së Bedrit në vitin e 2 të Hijrëtit. Masi Qurayshët psuan disfat në përballje luftarake drejt për drejt me muslimanët, ata përveç humbjeve në luftë, në betejë, u pikëlluan dhe për diçka tjetër që lidhet me të ardhmen. Ata tani derisa kuptuan që muslimanët janë të fuqishëm, muslimanët janë aktor, muslimanët janë aktor në gadishullin arab, nuk janë vetëm Qurayshin tashmë. Atëherë çfarë do ndodhë, sepse në tregtia e tyre, ose më themi jeta e tyre varet nga dy tregti kryesore, tregtia e verës që shkonin në Sham dhe tregtia e dimrit që shkonin në Etiopi, por shkonin edhe në Yemen. Verës ata përherë shkonin në Sham, ku shkonin, blinin, bënin biznese tregti të ndryshme, fitonin dhe ktheheshin, domethënë, dhe ashtu vazhdonin vit për vit. Umblodhën. Atëherë si t'ja bëjmë? Ne në betejën e Bedrit humbëm, pësuam disfat, me karvane të vogla nuk shkohet, domethënë, në Sham për tregti, sepse ata na presin rrugën. Tashmë muslimanët ishin fuqizuar dhe ishin fuqizuar dhe jemi ne, Qurayshët, ata që i shpallëm luftë muslimanëve, jemi ne ata që i diskriminuam, jemi ne ata që u tallëm dikur me ta, jemi ne ata që i shpërfillëm si njerëz, jemi ne ata që i dëbuam nga shtëpitë e tyre. Madje jemi ne ata që konfiskuam pasurinë e tyre. Atëherë nuk ka më lojë me ta. Nuk mundemi të shkalojmë afër tyre. Si do t'ja bëjmë? Atëherë për vitin e tretë u caktua i pari karvanit Safwan ibn Umeje. Safwan ibn Umeje ka qenë njëri i dëgjuar, ka qenë njëri i mençur, ka qenë edhe njëri, domethënë, i guximshëm. Mirë po, përsëri frika është frikë. Çfarë do të bëhet? Atëherë disa prej Qurayshëve i tregojnë Safwanit, do të ndjekësh një rrugë tjetër, jo rrugën e zakonshme kur ne kemi shkuar për herë, por do të shkosh në një rrugë akoma më të largët, jo të largët, por tepër të largët, nga ana e Irakut. Iraku kalon nga Nejdi, pastaj që quhet Nejdi i Irakut, edhe pjesët e Nejdit këtej nga që sot quhet Arabia Saudite, më dikur më thënë nuk ka pasur këtë emër, dhe do të kalojë matan Medinës. Pra, nëse Mekka është këtu, Medina është këtu, këta tani nuk të kalonin këtë formë kaq të thjeshtë, të zakonshme, por do të dilin në një rrugë tepër të gjatë, vetëm sa më larg Medinës. Sa më larg Medinës. Shikoni tani, dikur i shpërfillnin muslimanët, tani sa më larg muslimanëve. Kjo është ajo që Allahu i Madhërisëm bën të mundur te krijesat e tij. Duhet durim, duhet përkushtim, duhet drejtësi mbi të gjitha dhe njeriu, domethënë, Allahu i Madhërisëm do ta ndihmojë dhe do ta triumfojë. Mirë po, çfarë ndodhi? Lajmi erdhi tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe është e çuditshme mënyra e ardhjes së lajmit. Kemi dy personazhe. Kemi Salit ibn Nu'manin dhe Nu'aym ibn Mas'udin. Salit ibn Nu'mani ishte prej muslimanëve. Kurse Nu'aym ibn Mas'udi ishte prej Qurayshëve. Këta u mblodhën të dy bashk në një mejlis, në një kuvent pijetore ta quash, rastisht. Edhe pse një ishin më parë, ku pinin të dy alkol. Jo këta dy, po bashkë me grupet e pinin alkol. Dhe çfarë ndodh? Nuaym ibn Mas'udi pasi dehet mirë, domethënë, atëherë fillon të nxjerr të gjithë informacionin. Është nisur karvani nga Mekka, do të kalojë nga kjo rrugë. Salit ibn Nu'mani, edhe pse po pinte me të, e mori informacionin dhe menjëherë shkoi te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ia tregoi të gjithë skemën e Qurayshëve për të domethënë për të kaluar karvani nga Mekka në pjesët e Irakut e kështu me radhë. Po bëhet fjalë për vitin e 3 të Hijrëtit, kur alkoli nuk ishte ndaluar akoma. Ktu, domethënë, historia profetike na jep shembuj konkret se si ti kuptojmë ngjarjet dhe nga këto ngjarje si të menaxhojmë situatat tona. Pra, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur për tauhidin, për njohshmërinë e Allahut të Madhërisëm në Mekë, nuk i ka dhënë rëndësi pikri i shpirtjes së alkoolit, sepse njerëzit vdisin duke i bërë shok Zotit. Njerëzit vdisin në besytni, i ka dhënë rëndësi bazave. Kur ka shku në Medinë, jo më një herë në fillimin e Medinës, pra në vitin e parë apo në vitin e dytë. Më vonë është viti që akoma nuk ishte konsoliduar
tauhidi, po themi besimi. Jo, tauhidi në mes të muslimanëve ishte domethënë ishte rënjosur. Nuk ishte po ishte konsoliduar jeta për të jetuar me këtë tauhid. Nuk ishte gatshme shoqëria, po ishte gatshme shoqëria. Ata jetonin me fjalë, akoma sahabët kishin e kishin shumë të afërt xahiletin, ignorancën e tyre. Zakonet ishin aty, kishin marrë zakonet apo kishin mbetur akoma zakonet të ignorancës dhe të xahiletit. Kjo është një urtësi e madhe. Ku pejgamberi alayhi salatu selam nuk u nxitu siç mund të nxitohen njerëzit sot, që menjëherë don t'i ndaloj të gjitha njerëzve të cilët ndoshta nuk janë të gatshëm. Nëse njerëzit janë të gatshëm t'i lën veset e tyre negative, mëkatet, zullumat, padrejtësitë e ndryshme, kjo është më e mira. Këtë nuk e kundërshton kush. Mirpo, nga urtësia pejgamberike ne kuptojmë se çdo gjë është me përshkallëzim, ashtu sikur dhe alkooli është ndaluar me përshkallëzim.